Disa nga frutat që rekomandohet dhe që nuk janë të dëmshme për qenin, janë për shembull molla, ku molla mund të jepet si shpërblim në baza ditore, normalisht duhet t'i hiqen farat dhe të jepet në copa të vogla për shkak se nuk është e dëmshme për qenin dhe ka edhe shtesa vitaminat të cilat i ndihmojnë qenit. Pastaj bananet janë të mira për qenin, mirë po gjithsesi duhet të jepen në sasi më të kontrolluar për shkak të sasisë të sheqerit të lartë që ato kanë. Pastaj mund të jepet ananasi, ku ananasi mund të stimulojë edhe tretjen në disa raste, është i mirë për sa i përket tretjes. Pastaj dredhzat që janë në burim mund të kenë edhe vitaminë C dhe dardhat rekomandohet të jepen. Në disa raste, normalisht jo në sasi të mëdha, në sasi më të kontrolluara. Pastaj mund të jepen edhe boronicat, jo në sasi të madhe, sepse janë të pasura edhe këtu me vitaminë C dhe me vitamina të tjera të cilat i ndihmojnë qenit, ku edhe mund të jepen për shembull të ngrira si një lloj shpërblimi, sidomos në stinën e verës. Edhe disa fruta që mund të konsumohen janë edhe boronicat e kuqe, pra janë të mira, mirë po normalisht jo në sasi të madhe, për shkak se në disa raste mund të shkaktojnë një dhimbje të lehtë të stomakut dhe tani me që jemi duke u futur në stinën e verës dhe e kemi edhe shalqirin i cili veç se fillon të futet në tryezat tona, edhe shalqiri është shumë i sigurt për qentë, mirë po normalisht duhet të jepet pa fara në mënyrë që të evitohen rreziqet, për shembull bllokada të mundshme irritimeve gastrointestinale e kështu me radhë.